Edhe si që kemi lançuar në programin e festave, Vlora në datën 30 lançonte traditën tashmë të vetën, Vrapo për pavarësinë. Dhe pasha e maratonës është 21,5 kilometra, ku në thirrjen e hapur të bashkisë për të bërë pjesë çdo qytetar në këtë garim, neve kemi një numër të lartë pjesëmarrësis, janë regjistruar tashmë rreth 400 veta që garojnë në këtë lloj pashash. Sot filloi dita me shi, por shpresoj që shiu të mos i pengoj garusët, ashtu dhe qytetin, i cili ka marrë masat e nevojshme për të vazhduar jetën dhe mos ketë probleme trafiku, pra në kushtet e sigurisë së lartë edhe të federatës edhe të bashkisë, me gjithë aktorët e policisë vendore, dhe shpresojmë që aktiviteti në orën 11 të na sjellë fituesit e një dite suksesshme sot.